Të kërkosh sinqeritet tek blushi është një lloj si të kërkosh rrethin katror. Dhe unë nuk merrem me ato që tha për sa i përket partisë ti, por merrem dhe duhet të them këtu zotris, sa Sali Berisha dhe asnjëri prej tyre harroje ti se është i mundur. Është i pathyeshëm, është i pamposhtur dhe unë ju garantoj, ju garantoj, zoti kryetar, në fushat elektorale konkuruan dy alternativa. Njëra ishte ajo me paketin e premtimeve të mija, unë gjithmonë i bazojnë premtime. Por tjetra ishte me paketin po të premtimeve të shnetësis falas të cilën unë nuk mund të premtoja. Të heqjes së të vëshës për të gjitha ushqime dhe energjin të cilën unë nuk mund të premtoja. Të legalizimeve falas të cilën unë nuk mund të premtoja. Dhe për djenit i zotri që diskuton këtu dhe mandatin, pa çka se vetë ke shkuar ke dorëzua për s'ka pranuar për ministër, edhe duhet jemi të sinqertë për këto. A unë thonë. Pra, në pollin e dy majit i përreja, dhe të gjitha pollet, dëshmonin se kjo forcë politike ishte dy deputet para jush. Por që ndodhi, filloi breshrie premtimeve antiglobaliste, absolutisht, premtime të cilat në 6 studime ndërkombëtare të opinioneve u besuan në masën 65-75%. U thatë shqiptarve do ulim çmimet, ju thatë shqiptarve 95% do ulim taksat, ju thatë shqiptarve se do keni shtetësi falas. Tani unë edhe njërë këtu, edhe njërë them këtu. Këto zotri janë premtime të cilat ju duhet i realizoni. Pse? Ju e qëri qeshtin mën themel. Themeli të gjitha themeleve është digniteti njërzor. Dhe njërë ju, çdo gjë mund t'i bësh. Por në qofë se i shkelmon dignitetin, i ke bërë rënimin përfitimtar. Ju morët besimin qytetarëve shqiptarë me këto premtime. Unë deklarova ju, se i bini këtu, unë do t'i votoj. Se nuk i bini sildi këtu, do ketë betej më të vendosur në 20 vite për dignitetin e shqiptarve. Ne jemi parti e lirive dhe dignitetit njërzor. Unë se kuptova në fakt pse dole këtu, po duhet të them diçka. Ti njëri i lexuar edhe, po do të them gjithë se ke lexuar. Çfarë thoshte Bernard Shaw për Don Kishotin? Thoshte që kur Don Kishoti filloi të lexoj, u bën gentleman. Kur filloi të besonte ato që lexonte, u bë qesharak. Edhe unë kam këtë këshill për ty, mos i beso të gjitha ato që lexon, qoftë nga programi qeverisë.